ka një numër të lartë vendesh pune i cili nuk ka arritur të ezauroj dhe të mbuloj, pasi ka bërë një politikë tepër agresive në vitin e fundit drejt vizave të punës, skill worker visa, ka parë që të ketë një numër shumë të pakë dhe të ullët aprovimesh, gjë që ka krijuar një boshllik të madh në tregun e punës në Mbretërinë e Bashkuar. Këtë po e rekuperon duke lehtësuar procedurat ligjore për sa i përket hyrjes në tregun të Mbretërisë së Bashkuar të kompanive të huaja, të cilët janë dhe marrin një kontratë në kontraktimin në Mbretërinë e Bashkuar për të sjellë stafin e tyre të specializuar për të realizuar punimet pranë një kompanie në Mbretërinë e Bashkuar. Duhet që kompania normalisht të ketë dhe të vërtetojë një historik të mëparshëm në fushën e biznesit për të cilën kërkon të jetë në kontraktore në Mbretërinë e Bashkuar, duhet të ketë në 3 vitet e fundit një bilanc të shëndosh që vërteton punën dhe biznesin që ka menaxhuar në atë profil pune. Normalisht, punëtorët dhe stafi që kjo kompani do duhet të dërgojë në Mbretërinë e Bashkuar që të realizojë punimin dhe kontratën që ka marrë si në kontraktor, do duhet të kenë specifikat dhe specializimet e duhura në fushën ku ato do të veprojnë. Mbi të gjitha, do duhet të kenë dhe të mbrojnë gjuhën angleze me certifikatën e duhur që në rastin konkret është B1, në mënyrë që të kenë standardin e minimal të nevojshëm për të aksesuar dhe për të marrë aprovimin e vizës. Për sa i përket kontratave, ai është një treg i lirë, ku është kërkesë ofertë. Pra,